Kërkon nisjen e një hetimi të paanshëm pas përsëritjes së vazhdueshme të vdekjeve të foshnjave te foshnjat jetime. Ky institut akuzon personelin e shtëpive të fëmijës, ku kanë ndodhur tre vdekjet e fundit të bebeve si dhe ngjarje të tjera tragjike për neglizhencë me pasojë vdekjen. Vdekjet e foshnjave jetime nuk mund të konsiderohen më raste sporadike dhe aksidentale. Me vdekjen e tre bebeve në qendrën e fëmijëve jetim që mban emrin Hana dhe Rozafa, situata është bërë tepër alarmante. Instituti Kombëtar i Integrimit të Jetimëve Shqiptarë akuzon personelin e qendrave ku ndodhën këto ngjarje tragjike si të papërgjegjshëm, antihuman dhe neglizhent. Drejtori i saj, Ilir Çumani, kërkon hetim dhe ndjekje penale për fajtorët. Në këto raste, ne kemi të bëjmë me persona që u mungon jo vetëm personaliteti njerëzor, por edhe dimensioni human, që do të thotë se emërimi i drejtuesve të tillë në krye të këtyre institucioneve është si t'i varësh ujkut në qafë mushkëritë e qingjit. Është e papranueshme që këta engjëj të pafajshëm të lihen në duar të pasigurta të disa djajve që shtiren si mamadhia me kecat. I kërkojmë Prokurorisë së Përgjithshme, Kontrollit të Lartë të Shtetit, Institucionit të Avokatit të Popullit, Forumit të Gazetarëve Profesionistë në mbrojtje të shtresave në nevojë që përfaqësohet nga zoti Armin Shkurti, të nisë një hetim të paanshëm dhe të detajuar për të gjitha rastet për të vënë para përgjegjësisë ligjore personat apo institucionet përgjegjëse, të zbardhen skandalet e karakterit abuziv dhe financiar, të ndodhura në disa shtëpi fëmije që në mënyrë sistematike janë bërë publike nga Instituti Kombëtar i Integrimit të Jetimëve Shqiptarë, por që tashmë dihen botërisht nga opinioni i gjerë. Sipas Çumanit, në historinë 88 vjeçare të ekzistencës së shtëpive të fëmijës në vendin tonë, vdekshmëria më e madhe foshnjore dhe jo e motivuar është regjistruar gjatë viteve 1999-2005. Rreth 11 fëmijë kanë humbur jetën në këtë periudhë, ndërsa numri i tyre nga 1947 deri më 99 ishte vetëm 3. Tar të jetimëve.